kthyen bashk. Nuk e dim nëse janë bashk, apo vdesin që ata të dy të vishen matchy-matchy me njëri tjetrin. Loredana dhe Mozzik kapen sërish matë me njëri tjetrin. Mozzik dhe Loredana janë darë prej kohësh, por publiku vazhdon. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Që emrat e tyre t'i lidh gjithmonë bashk, duke u interesuar për çdo detaj, e madje duke kërkuar vazhdimisht rikthimin e tyre. Artistët e njohur që nga lidhja e tyre kanë një vajzë, Hana, kishin një rikthim pas ndarjes së bujshme, e cili nuk funksionoi dhe ndan sërish rrugët me njëri tjetrin. Mirë po të gjithë ne, sa po shohim detaje, i bashkojmë me njëri tjetrin direkt, mos janë rikthyer bashk? E së fundmi, dyshja kam bërë t'i fshim sytë disa herë duke parë këtë detaj që i bashkoj sërish bashk. Pasi ato, ka veshur të njëjtat këpucë. Apo i kanë marrë njëri tjetrit, e kemi fjalët për këpucët e veshura në foton e tyre të fundit. Nuk e dim nëse mund të jenë rikthyer apo jo. Mendojnë se kam bërë nxing, por fansat po i shkruajnë pa fund Lorit. Pse ja ke marrë çizmet Mozzik? Po ju si mendoni? Më poshë mund të shihni disa raste ku ishtë çifti, u veshën të dy njësoj. Dhe ato ishin disa nga sinjalet e pare që i bën fansat të dyshojnë sa ta u rikthyen me njëri tjetrin.